Omer radi Allah dit e mori shpatën dhe tha la aqtulen Muhammeden in qataltu. Tha sot kam e vrar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, nëse veç dikush kam e vrar unë kam qenë. Pra unë kam qenë kthy për tek shtëpia e dhon. Edhe ju gjujt dhondrit tina. E kapi për fytje, sa që ndërhyti motra e ti. Edhe Omeri radhiyallahu anhu godet motrën e vet dhe ja çel gjak fytyrën e. Thot në rregull, ju pas në vendos me ndru fejm, a bën me më tregu se çka ndikoj tek ju me ndru fejm, a që të që ja u ledzaj ke dikusha, çka është aja? Dhe tha që kjo është aja që e kemi lecu. Si pas transmitimit më të sakt, ishte surja Taha. Tha dulluni ala Muhammed, kalzoni ka është Muhammedi. Dhe trokiti dira. Dhe i than kush është? Tha biri Khattabit. Fa hezzahu, pejgamberi alison, e kapi për tesha. Dhe e shku një fort, sa që Omerit il shumë kumë të randu, il shumë kumë të randu, randu goj. Lajme që i vinin për Muhammedin s.a.s. Dhe kur të ndëgjaj se numri i tëre nuk është duke u paksu me gjithë presionin dhe i tëne, për është duke u shtu, një ditë nga ditët rakibëhu shejtanuhu, e mori e qiti për para ate shejtani. Dhe e mori shpatën edhe e futi në atëfar këllëfin e ti, e që mbrenda në Mekke nuk ishtë tradit me bojt shpatë, ata banin shpatë kur dilin jashtë. Pse nuk bartë një shpat me veti mrenda në Meke, përshka këse jetë aty në zhvillohi rrëth qabës, e ta shqabja shpia Allah të zëvgjel, këta me shpat nuk hynë aty. Omer radhiyallahu dite mori shpatën, dhe tha, le aqtulen në Muhammeden in qateltuhu. Tha të sot ka me vra Muhammedin s.a.w. nëse veç dikush ka me vra, onë e ka më kunaj që ka me vra. Përshka këse u përhapën lajmet shumë ta, نجاري سعد ابن ابي وقاص من نلنذا نجاري ابو عبيد بن الجراح من باب نذا نجاري تي ذا تي ذا تي شبو كان بروبليمات مبرشمه نجاري مصعب بن عميرت من برندو وبون نجاري تشمتا فصد كما باس فوند كي محمد صلى الله عليه وسلم ذا دولي نغا شطبياتي دوكي بريدور نمكه sepse nuk e dinte se ku ka me taku Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, e takon një njeri që kishte emrin Nuaim, Nuaim i cili ishte nga fisi Banu Adi, Kushere. Nuaim ishte Kushere i Omerit radhiyallahu anhu, i cili ishte musliman. Nuaim ibn Nahal al-Adawi, Nuaim ibn Nahal al-Adawi kishte emrin, ishte Kushere i Omerit, po ishte nga ata që kishte pranuar Islamin tinza, se kishte shfaqur Islamin. Dhe ishte e lejuar në këtë periudhë mos më shfaq Islamin. Kur e sheh ai Omerin, po e njeh Omerin. I familjes tij po e njeh. Dhe e vren sytë e tij që thonë ju kanë ndrrur sytë. Dhe po e sheh me shpat, tha Ilaen ibn al-Khattab, ka hija yakim sy kështu bi al-Khattabin. Tha nëse dikush ka me vrar Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, thot unë kam e qenë ai. Sën. Këti ju rënqeth trupi, krejtësisht, kërë ndëgjë që Omeri është të jam sy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe e dinte se Omeri radhiyallahu është shumë i vështirë. Nëse edhe nuk e arrin me vra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka me bo një kaos, ka me bo një rëmuj. Ato momente ju kujtu një verzjeni caktu. Tha, o Omer, para se mu mirë me halk, përshkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ishte nga Banu Adi, nga fisi i tij. Ishte nga fisi Banu Hashim. Tha para se më mirë me njerëzit e halkut, tha merru me familjarët tun që jo mbu edhe ata musliman. Tha ja Nuaim edrik ma të kul. O Nuaim, kërigjo vetën që jetu full. Kush është aj? Tha të min ehlike, nga familja jo të bile. Tha kush jenë ata? Tha dhondri jot Sa'id ibn Zejdi dhe motra jote Fatime bint al-Khattab. Kërën të gjej Omeri radhjallan, e që Omeri radhjallan i ishte shumë i lidhur me motrën e ti, me Fatimen, me njëherë e ndërëj rrugën e ti dhe u këthy për të këshpia e dhondrit, për të këshpia e Zejt, Sejt ibn Zejt, ibn Amr ibn Nufejlit radhjallahu anhu. Dhe Sejt ibn Zejt ibn Amr ibn Nufejl kishë vujt pej dhondë, pej, që mi thonë, mikotina,
që është transmeton Bukhariu. Jo pak, kesh vujt pe ti, përshka kësa Omer ishte jo rasht. Jam syn shtëpisë dhëndrit vet dhe ndëgjan para sa të hy në shtëpi, ndëgjan diçka duke lexu. Po thret nga jashtë, sepse arabët e kam pos tradit me marë leje dhe mos mu fut në shtëpi, edhe nëse në të afërm të tëne, pa marë leje. Kjo ku nga tradita tëne e mirë. Merë leje para se mu fut në shtëpi dhe ai që u amësën të Kur'anin, Fatimes, edhe Sa'id ibn Zaid ishte Khabbab ibn al-Arit radhiyallahu anhu. Khabbab ibn al-Arit. Ufsheh Khabbab ibn al-Arit në shtëpi. Edhe Omerit radhiyallahu anhu i dhan leje. Omer radhiyallahu anhu po futet dhe po thot: "Kush ke tu lexu diçka këtu në shtëpinë ju?" Tha: "Jo, veç kem duke bisedu." Tha: "Në rregull, unë po e ndëgjoj që ju dy e keni ndrru fen. A është vërtet kjo?" Nuk i tha me këtë tën qet, i tha me një tën të kërcënimit. I tha dhondri vet, tha: "Korrigjoje se nashta një fe tjetër është më e mirë sa feja jote. Është për çfarë që feja islame." Motrës vet ju kthy dhe tha: "A ka mundësi me më tregu a e keni ndrru fen apo ju?" Motra vet i tha: "Nashta feja të cilin e kena përzgjedh është më e mirë sa feja jote." Atëre kuptoj Omeri radhiyallahu anhu që këta e kanë ndrufi. Edhe ju gjujt dhondrit tina, e kapi për fyti, dhe e gjakusi, sa që ndërhyti motra e ti. Fatime ja menda për i burit vet, edhe Omeri radhiyallahu anhu e godet motrën e vet, edhe e qenë gjak ftyrën e saj. Po ajo, Fatime ja, bia kujt është Khattabit. Omeri, biri i kujt është i Khattabit. Ata dy ishin vëlla e motër, po dy të kishin një kry. Tha, tash me shpot coptëna, po se kena njët në mëndru fe. Ti me këtu së mund është më në këthy për i fes. Edhe ajo ishte motër e Omerit, radhiyallahu. Kure po Omeri motërën e vetë që tash e dënë të shumate, ju dhemët dhe unë dalë. Edhe ka një herë, jo, po shpesh herë, njëri në efekt kur merë diçka, i bje pishmar mas pak sekundave, pas pak minutave, po bëhet vonë. E këqyr vetën, sigur se me këqyr për jashtë, qka kesh të bumërë, o mirë i nalët tash edhe e sheh, dhondrën e vetë e ka përfuni, motrën e vetë e ka gjakus ranash. Thot në regull, jo pas një vendus me ndru fin, e pas një ndruate, a bën me më tregu, se qka ndikoj të kjo me ndru fejn? A që ato që ja u ledzaj ke dikusha, qka është ajo? Tha motra vet, tha po, na ishim duke lezu fjallin Allah të zogjen, Kur'anin. Tha am lejani që të ledzaj e dhon prej ti? I tha motra vet, ju, sepse ti e mushrik, edhe mushrik të janë të ndytë. Doli Khabbab ibn al-Arat nga vendi ku ishë fshehë. Dhe i tha, epshir, epshir, jabë në Khattab, mysh dhe bini Khattabit, nuk ka shumë që pejgamberi boni dua për ty që Allahu Azza wa Jalla me të zonë islam. Khabbab ibn al-Arat ishte nga 40-shja, më mirë thëmë 39-shja, e parë që e këshin pranu islamin. Apo, qataj të bënd të pejgamberi s.a.s. në shpinë e Arqam ibn Abi al-Arqam dhe atën e ju jabë të këshila, qatë e pa të bëdë duan pejgamberi s.a.s. që Allah ta u dhëzaj në islam, o mire. Dhe doli dhe tha, mysh dhe se duaja pejgamberi s.a.s. ka mu pranu për ty se a i ka bëdua tajten për ty. Kepi bjen që është e hanja, apo? Dhe tha që kjo është e që e kemi lecu. Si pas transmitimit më të sakt ishte surja Taha. Taha. Ma anzalna alejke al-Qur'ana li tashqa illa tadhkiratan limen yakhsha. Taha. Ma anzalna alejke al-Qur'ana li tashqa illa tadhkiratan limen yakhsha. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى طه
Çka është kuptimi të Taha? Wallahu alem ka kuptime të ndryshme. Disa prej mufessirive thënë Taha është drejtim që Allah Azza wa Jalla drejtohet me atë shprehje Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa. Nuk ta zbritëm ty Kur'anin që me të rëndu dhe me ta bëj jetën e vështirë. S'ka zbrit Kur'ani për këtë apo? Me të rëndu një dhe me ta vështirësu. Illa tadhkiratan liman yakhsha. Ai ka zbrit Kur'ani për me ta përkujtu diçka që ti mu përgatit për atë ditë të madhe, për vdekjen dhe ditën e gjykimit. Pastaj tenzilen është i zbritur nga Allahu Azza wa Jalla, i cili është mbi arshin e tina që ka emrat bukur, dhe vazhdoj duke lezu deri sa arriti ngjarja Musës alayhi salatu wasalam. Kur arriti ngjarja Musës alayhi salatu wasalam, faqja më një herë që e pasën në rënditjen tonë është inneni an Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri. Allahu i tha, me të vërtet unë jam Zoti që meritoj mu adhuru një i vetmi, që nuk kam ortak. Mua më adhura dhe fal namaz për me më kujtu mu. Kur e tha Omeri fjalën la ilaha illa ana fa'budni, u dorzu, sepse e tha fjalën la ilaha illa Allah. Dhe kjo fjalë nuk u ndal në gjuhën e tij, por dëbërtoi në zemrën e tij. Dhe kurejshitët, krejt kurejshitët, kukat e kufrit, tuteshin që të fjallë të shqiptoj dikush edhe pahire. Por shkak se kjo fjallë kishë pushtet. Në momentin që dikush e thonë të fjallë la ilaha illallah, binte në ndikimin e pushtetit të kësaj fjallë, sepse e kuptonin drejt. Nuk ka hyni që meriton më ju nënshtru dhe me adhuru me të drejt posa Allah të zuqen. Kur Omer radhiyallahu anhu tha fjalën la ilaha illa ana fa'budni wa aqim as-salata li dhikri, ran ndikimin e kësaj fjale të madhe, edhe tha dulluni ala Muhammad, kallzoni ka është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Khabbab ibn al-Arat u gëzu shumë dhe i tha, shtëpia fundit kur e përfundon Safan është shtëpia Khabbab ibn al-Arat, shtëpia Arqam ibn Abi al-Arqam, shtëpia fundit kur përfundon Safaja. Dhe u drejtu Omer radhiyallahu anhu, po shpatën e ka me vetë. Kur u drejtu, po shkën në drejtim pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç e kishte tradit, me mor sebepe, i kishte qit jashtë shtëpisë të tij disa njerëz që vëzhgojnë. Kur e pan ata se Omeri është duke ardhur drejtim tyre, çun lajm tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se po vjen Omeri me shpatë. Tri ditë para saj ish bu musliman Hamza bin Abdul Muttalib. Hamza që e ka nufkën luani Allah të zogjen. Kur vjen lajmi dhe i than Omeri është tu ardh, tha Hamza, muse bani gajle, nëse ka me ardh për khajr, ka me gjithë khajr, nëse ka me ardh për shër, ka me gjithë shër të mjaftush. Omeri dhe Hamza ata dy ishin në qëto pun që mire ishen, dhëtë ishen luana. U ofru Omeri dhe trokiti dirën dhe i than, kush është? Tha, biri Khattabit. Tha, kom ardhë për mu dorzu, kom ardhë për me pranu islamin. Hamza radhiyallahu me njerë këtësej nga vendi, sepse me ndoj që mos është në i farë komploti i caktum. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shtyti Hamzën dhe ai pejgamberi alayhis salam vet doli dhe ja hapi derën Omerit. Fa akhadhahu bi talabib thiyabihi fa hazzahu, pejgamberi alayhis salam e kapi për tesha dhe e shkuni fort saqë Omerit i lshun kom të ran dy goj. Dhe i tha, o biri Khattabit, a nuk ka ardh koha me u dorzu Allah të zëvëgjel apo për ndryshe dhjen një vetëtim, një kari'a, thët mërë të qëtash. Apo e dorzosh, apo e dorzën shpirtin ndaj Allah të zëgjer, apo vjen një denim të kap tash.
فيا رسول الله ما جئت إلا مسلمة نكو مرد روشة فتم سا برمبو مسلمة ذا فا أميري أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أنك رسول الله دش ميسا نكو كش مريتان معذرو ما تدريت بس الله تزوجل شنكو أرتك ذا ستية يدربو عريتي Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për gëzimet atë shumë mori tekbir sa që Safa dhe Merva dhe ata që ishin duke qëndruar rreth Kabës, disa sahab nuk kishin qëllu këtu. E ndëgjuan zonën e pejgamberit me tekbir këto të çamja. Dhe kuptuan që diçka e madhe ka ndodhur. E kuptuan që diçka e madhe ka ndodhur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mori tekbir me Zot madh për gëzimet. Omeri radiallahu u bo pjesë e karavanit. U bo njëri nga antarët e kësaj feje që me te u plotësu 40. Muslimani 40 ishte Omeri radiallahu ishin 39 vetë para ti që ishin bo musliman, ky ishte i 40 dhe Omeri radiallahu u bo musliman. U gëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. U gëzu sahabët u gëzu motra e ti, u gëzu dhondri e ti, dhe u gëzun ata të cilët patën hek, jo pak prej Omerit radiallahu an, në kuhën kër Omeri radiallahu an ishte në gjahiljet. Dhe aq, Allahu Azza wa Jalla futi krenari në zemrat e sahabëve, në momentin që Omeri radiallahu an u bo musliman, so që thët Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, thët Islami Omerit ishte triumf fitore. Thot hijreti i ti ishte ndihëm. Thot ndërsa udhësia e ti ishte rahmet. Kërkosh prej neve të dëbdve. Nuk kish mundësi në qabe me shku me falë namaz për deri sa dhe nuk u bo musliman Omeri. Kur u bo musliman Omeri, nën udhësin e ti, nën vëzhgimin e ti, kishim dhejt edhe na me shku të dëbdët. Prej kur u bo musliman Omeri, i na veç në ngritje të krenarisë.